Paso, zot premte ore 6, Top Albana Radio. Rikthehemi në pason. Gjithë Madrid vazhdojmë. Skem tani live-in. Drita Kuqe, gjithë do thotë që je në rek. Futet Drita Kuqe, ja po e them. Jemi në transmetim. Me qenë Drita Kuqe. Nëse ti vazhdon flet si sot, ti do nalësh pa punë gjithë. Njerëzit e djonë ishte reklam. Bashme ne është edhe Tan Stoka. Bashme ne edhe Tan Stoka. Drejt për drejt nga Kongresi i PS-s apo ka mbaruar Kongresi apo jo? Mbaroi Kongresi me sukses. Me sukses politik. Statistika nga Kongresi. Në moment drejke u shkputa, drejke. Në qendër. Në atë moment drejke që Kongresi. Sa u shkputa. Pasi ka bërë një punë shumë të mirë në qendër, me ta. Nga Kongresi. Më e mirë. Pula të qoftë. Më e mirë quhet Kristiano Shesh, që është qendra Stefan. Po kemi french fries, burgers dhe hot dogs më të mirë në Shqipëri. Kjo tani, këto janë vërteta se i provave vetë. Po kinezët, si ishte puna e kinezëve që ndiqni procesin e kim. Ma thot Manushi do vinë në shesh. Edhe unë tash është shkuta nga kongresi dhe vinë në shesh, Manushin. Do t'i aty 50 kinez, trokasi dhe Manushi. Dhe unë thash, o Manush, që me ty? A da thoshin, top cena, top cena, thoshin. O, zim cinematit, t'i gjoma. Ishte pa pame. Me bugër t'i kushishte. Zim cinematit, kineza. Ishte top cena dhe procesi. Ata pan muralin atje, pan partizanin. Ti t'in gjasja i. Stoka të lutëm statistika nga... A ku t'on gjanë u tani. E kemi unë të në shkusin Tiran për Gjelkin. Se dhe në uraj. Tani, mos flisni puta dhe kësë në shkusin botën se... Më dhau një kinesë, vdes më ta në stokën, vdes ta, se ka arda i dha, i kanë folë mirë në shokën Pekin. O, një sugjeroj, jo vetëm juve, po të gjithë që parë në minë shesh, të provonë një burger të mirë, një hot dog të mirë, cheese nachos të mirë. Si qërë ato patate që bërë vetëm ti, si e ka nërmi në anglisht ato? Nga vina do, nga qa qyteti, nga qa shteti vi? A to vi vetëm nga Belgjika dhe Holanda, Manus. Po nga sa ugu, qa ka shesh nga sa ugu? Gjitha u po vjen shef anës për të ngrane, këpëton? Dijota një se po flistin pak për Partizanin dhe digjuam intervistën e Abilaria i dje pas ndeshjes që tha nuk e kuptova si e psuam golin një dhe e dyta që arbitrat po na bjen qafë, dhe më thënë, po lejojnë lojnë ashpër. Shqyë, të më mojët e drejtë, dhe unë ka ku flasë, unë asistot, anëm të nesh me arbitrat. Ta shi, kur arbri për indodhë më kur iska gjë, Zot flasi, nuk i takon dashi të shtranjer, e kupton? Po. Do të fitë kurse drejt Partizanit që të flisë për këtë punë. Po kjo fjalia që tha, që nuk e di pse e psuam golin, si do duk kjo fjalia? Edhe kjo shumë drejt katë dhe e të merë, ti që ne mbrojt. Si mund të flesh i sulmues të gjuj topin? Nuk e kuptoj fare. Jo, nuk e lë, ai është mangët që mos prek topin. Asa ke parë mirë duket. Ai shmangë. Gzimi tha dezertoi. Dëgjoj. Ai gol nuk mund uante dia. Asha të mer. Ai gol nuk uante dia. Tani po futbollin ja rebel i madh tani gjen vretet gjithandej. Për kongresin shkoj mirë. Po si s'doli njëri kundra, mos si sta një mendim ndryshe. Si që ka këm futbol ti, kemë arbitra, kemë trajnet. Po në kongres, doli njëri thot jo, e ke gabim, shef, e kështu të tas njëri kundra? Po mirë, më të përpiz për të gjohë, njëta themu që doli kundra, ka dhe kundra kongres. Ka kundra? Me odok, me burger, me bira, me saqiche? Kundra nuk përmisojmi ne, ja unë jam kundra, unë jam gjimo kundra. Para e përmisohem. Kundra kujt? Kundra mretit apo? Ata sa punojnë mirë. Kundra padrejësive, ja, gjyqtarëve, kundra federatës, për të mështë. Tanë Stoka, mos është pak në presion a Bilalijej. Normale. Si rol, si trajner për lafet, për fjalet që qarkullojnë, që një anarë mund të ketë Partizani një trajner tjetër. Ideja që dy në timësit e zekit që ikon, unë të gjelani i bërë shlik aty. Pa. Dhe ata punë e mi që bëri gjatë verës, pra është u bën gati 3 muaj që zekit me bashkë me ndimësit dhe me kam punua me Partizanin, dhe të shqita vi duhet të kurë arpi ka ngellur vetëm, edhe kjo së gjej mirë. Gjënë si klubi, dhe ja përstaj shumë shpejt gjitha bashkë me përgatim në atletik, bashkë me dëmën stranjerin, që është kalari, por... Jo, ma, se Partizani është futur një krizë e ka 4 ndeshje barazim, nuk ka bërë si fitore. Por, më falë. Po, kur është futur një krizë, normal që trajnjeri... Partizani ka 4 që në mbrojt që kërësori 4 bramë. Akoma me këto më tani, 4 mbrojt që në mbrojt që 4 shumusi, po gjithi 4 vrarë. Po, me Partizani ka... Po, ta është të lutëm. Po, djemë të... Po, mirë më për... Më falë, dëty që i vrarë, sota i vrarë,
Tashi lutem. Aman, vetëm ai, vetëm Cara mos të ketë probleme, të lutem. Tashi Cara. Do reflektoj. Tani dëgjoj sekondë. Dje do theksuar që Da Silva është një vlerë shtuar Partizanit. Po pra. Ai sa fut lloj bëri diferencën. Tani më jep ca xhanse të fundit dhe gjëra të nëndhëshme nga Kongresi. Ka ndonjë ndrim ministrash, ndonjë gjë nga këto që si di asnjëri që di vetëm ti? Tashi. Ja, ndryshime po bëjnë, shërbejnë për mirë, kjo dihet. Por, ne kemi një kryetar, që është kryeministri jon, ne kemi lënë dorat në manush. Shumë e thjesht. Qartë. Nëse ai mendon që duhet pak ndryshim, bujron, ta bëj. Shumë e thjesht. Okej, mirë. Atëherë sa delegat që jese, sa delegat që jese. Ju presë në shesh, pa ne god vetë në grot. Atëherë jo të lutem, veç e po e hapë muhabetin i sheshit, mund të ndezit qik atët gështenjave dhe të fillojnë del nga dalë ato se për një orë janë gati që vim neve? Direkt, po. Ale, merë me gështenje Tano dhe urime në shesht dhe urime Partizanit. Tani, një sekund, musu lago. E këtë gjuat shprejen që je që në gështenjat me durët e tjerve, kujdesë mos përdorësh me gështenjat. Politikanët i heqin gështenjat me durët e tjerëve. Kujdes me duart. Janë gështenja miqësore. Gështenjat janë shumë më ti gzimo pa edhe që rozve, nuk kanë më të çojnë ti. Pamarak. Mos i ngroh majtas, vëre djathas. Edhe një rezume për javën e kampionatit, e cila do të luhet në dy ditë, do të jetë ditën e diel Laçi Tirana, Erzeni Kuksi dhe Vllaznia Dinamo, ndërsa ditën e hënë do jetë Teuta Ignatia. Teuta ka një tjetër provë me kryesuesit e kampionatit dhe Partizani do jetë me Skënderbeun. Këto dy ndeshje do luhen në orën 17 pra ditën e hënë, Teuta Ignatia dhe Partizani Skënderbeu. Ndeshje shumë interesante për të parë se si do eci, por kampionati duket se ka marrë një drejtim ndryshe tani. Dy skuadra e para sigurisht ka krijuar një lloj shkëputje. Ka mundësi të themi fjali para reklamës? Pjesa tjetër, po. Kemi fjallia, dhe... nuk është fjali, një fjalë do them. Dinamo. Do merremi pas pak. Ignatia. Do kemi edhe një Ignatia Manush. Edhe një lidhje me drejtorin Dinamo. Ti thotë një miku i Manush thotë kështu. Por para Dinamo, se para sa vitesh ta, para sa vitesh na lonim Rogozhin tha për të humbur Misrin. Këtë sezon tha ata po na fusin Misrin. Sa i përket renditjes ju shqetëson pa kjo Lorenz, kjo shkëputja e këtyre dy ekipeve mund ta dëmtoj kampionatin, si mendon ti? Tani kjo është niveli që është, ose kjo ishte 8 pikë është Partizani nga Tirana në ditën e tretë dhe me Ignatia është 10, ha? 10 pik, 11 pik, po. Se është 33. Që Ignatia do ishte këtë vit pretendentja kryesor për të fituar titullin, kjo u duk. Që në fillim kampionatit, edhe nga vit nga sezoni kaluar, sepse përveç që nuk u dobësua si gjitha ekipet e tjera, por u përforcua, duke marrë dhe lojtarë më decisiv të ekipet e tjera. Pyetja është kush do jetë e katra? Kush do jetë skuadra e katra e play-offit? Kjo është pyetja, se këto treja duket sikur s'ka shumë. Shikoj, edhe treja është në tavë, sepse Tirana Dinamo 3 pikë ndan. Nuk është se treja ka mbaruar. Tirana aty do jetë. Me kontingjentin që ka Tirana ka një nivel më të lartë se ti. Ignatia Partizani Tirana mendoj që do jetë 3. Vendi ka. Do të them me katra kush do jetë. Do diskutohet ndërmjet Vllaznis, Laçit, Dinamos, këto i ke. Mos të them edhe Skënderbeu. Po i futet gjithë aty. Po jo më se janë me pikë aty janë ka drejt këy. Ka aty i ke po. Po me pikë janë gjithë aty. Po pra 7 dhe 3 pastaj Teuta, Erzeni dhe kush ngeli? Në kaçë nuk futesh me pikë, mos futesh me porosi nga lart. Mos u përpiq të gjesh Fulhamin aty dhe jo edhe një herë Glen, pse u habite ti? Për një vend do luajnë 4 ekipe dhe për dy vende do luajnë 3 ekipe për të rënë. Është kisha që kjo shkëputja e dytë parave, duke qenë se nuk do ketë më garë. Domthonë dytë para si i parë, si i dytë luajsh. Garë, just ke garë. Dëmton kampionatin? Garë, kampionati nga eksperjenca jote mund të ketë ndonjë. Nga eksperjenca jone, ky kampionat vogël atë nga fundi ka më shumë humbje. Kampionati filloi dëmtuar. Manush. Manush, ai fiton kampionatin skuadrën që ka më shumë humbje. Ke një dëmtim për kampionatin. Ke 9 del vend dytë. Oglen, që mos u themi të bëhemi me formulën ky kampionat gjatë filloi dëmtuar. Okej, okay, t'ju jap informacion para se shkojmë publicitet. Superkupa e Shqipërisë luhet në 20 dhjetor në stadiumin Air Albania Partizani me Ignatia në orën 19 në këtë stadium, më duket është ditë e mërkurë. Kanë dalë edhe biletat në shitje. Kanë dalë edhe biletat në shitje nga 50.000 lekë më e shtrenjta deri në 7.000 lekë, duket ishte më e lirë. Plot do të stadium. Shkojmë publicitet. Edicion informativ dhe pastaj rikthehemi në pason.